Përshëndetje për gjithë. Kam kënaqësinë që sot kam të ftuar një poete të mirë njohur, por edhe një pedagoge universitare, edhe publiciste gjithashtu, edhe kush tjetër mund të jetë pos Naime Beqiraj. Shumë faleminderit që pranuat ftesën. Përshëndetje Loni, ty, emisionit tanë edhe shikuesve tu të vëmendshëm. Është kënaqësi që t'ju kemi sot të ftuar edhe unë pikrisht doja të nisja me poezinë, sepse patjetër poezia e karakterizon në esencë Naime Beqiraj. Pyetja e parë që doja t'ju bëja është kur e publikuat poezinë e parë dhe ku e publikuat? Më duket rinis, kam qenë dikun 14 vjeqe, kun kur shoqet e mia ndeshkryshin poezi për fëmi, unë kam qenë dikun ndoshta në klasën e 8 edhe pam njoft, më kujtohet redaktori në atë kohë, e ka botu poezin, mandi më kujtohet që e kam shkruar numrin e telefonit të shtëpisë, edhe më ka kontaktu, i kishte bërë përshtypje, siku duket kam folur edhe me kolegat e të zëri, po ka qenë ndoshta një periudhë kohë kur disa krijues për shkak të cenzurës, ishte koha e mas demonstratave të vitit 89, baktën në vitin 84 ka botu poezinë e parë. Botonin e emër të motrave, të grave, të emrave inexistent. Kështu që një farë forme, redaktori kulturës në zëri, që është shkrimtari një urtë, tashti, si duket më intervistoj edhe nga pyetjet tashti kur pyetoj atë periudhë para 35 vitesh, është më duket, nuk ja kam thënë asnjëherë, po më duket që një farë forme ka dashur me ditë a jo më në autori apo dikush tjetër e atë cikli poetik, në fakt jo një poezi, po një cikl poetik, apo dikush tjetër e ka shkruar në emrin tim. Po si duket u ndoi kënaqur dhe pastaj më thriste ose shkruante që lutem nuk e ke publiku që 3-4 muaj, boto prap. Më vjen mirë dhe jam mirë njohës, krijuesve që me të vërtet mund kam përkraj, dëgjoj shpesh që thojmë s'kemi pas përkraje, po unë mendoj që arti poetik e gjen rrugën e vet. Po sa është i rëndësishëm një mjet ndërmjetësimi, ta quajmë një kanal komunikimi për një poet të ri në këtë rast. Të zëm publikimin në atë kohë bëjnë në gazeta ose në revista, kryesisht me karakter letran, edhe sa ishte e rëndësishme për një poet të ri ky moment kur publikoi një poezi e tij ose e saj, edhe ishte një lloj feste e vogël për poetin? Po, fest pa dyshim. Fest pa dyshim, e joni dashur, sepse ne ishim një la gjatë kërë jetojshim, dhe shokët e mi ishin shumë të njohur në gjudo, mërshin pjesë në kamionatin e i shtetit Jugoslav, edhe sot ata janë prins të gjudës, në më ta një krenaria jonë, Agron Kukaj dhe Drejton Kukaj, edhe një farë forme, jo që kërkojshë amë bubu VIP, se nga njerë, të qenit pojtë, është dhe malkim. Po, të paktën, disi për ligjëshe, një parë forme, kur përkrojshë nga poet e njohur, nga kryusit, ose nga në festivale, për shamë të nuk njëfshë dhe, dhe me bukra e tërë kësaj është kur ti ponime ti dëgoj me shifër. Dhe pasaj publikuhej ajo ajo shifër, ti pasaj e dërgojsh e kopjën e katërt, dhe në atë kohë nuk ka qenë ndosha shumë dërmjetësuse, po të ashtë imbarët sa ki ambicje, të poezia, bile më dhe sot e kësaj ti të në penon, kur dikush e komenton një poezi dhe të suksese, poezia nuk është sukses, poezia nuk është 4-100 metra atletik, poezia është maraton, nuk është asë 1200 metra, por 12.000, së dhe ma shumë metra, kështë që ndoshta nga këtë artët e tjera, poezia e lypë ndërtimin, ma shumë sa suksesin. Aso kohë, si gjërësht, ka qenë gëzim kur kanë mund nështë a shkara zisë në një festival poezisë, se jetë aku që të verasisht shkrimtarët njohur, shumë kumë pas pa që jëmë përkra për jadri podrimet, për jazim shkrelit, dhe më shumë të përbrej mërgovës. Në fakt, një studius i shquaj, si shqipë dhe mbjen keq, që një
një format i tillë i studiusit është dashur të angazhohet në politikë dhe studimi letërsisë ka mbet pa një vlerë jashtëzakonisht madhe, sepse në fakt diku në vitin 88-89 Ibrahim Lugova vetë që ka ndërprer punën e qenit studius, do ta ka shkruar nuk e di jam shumë ndjeni, nëse ka shkruar ka lënë ndërshkrim. Po si duket jo, kështu që sot, sinqerisht, jam keq për i të rinjve, kur shoh edhe shumë të talentum, që ne disi një farë formë s'kemi kohë, se nuk ndalemi fort, ose detyron të rinjë, për shembull, nuk kanë edhe atë seleksionimin, i drejtuan secili poet, nëse e shohin televizion, nëse nga gazetë, dhe një farë formë gati mshiruese. Po, megjithatë, unë do të qeta prapë materialin e fundit që thash që arti vërtet e gjen rrugën vetë. Shumë vërtet edhe thënie, jo vetëm do të thonë se por edhe bukur në të njëjtën kohë në esencën e saj. Mirë po, ju përmendët edhe një lloj përkraje për poetët e rinj. Sa është e vështirë të gjejnë këtë përkrajen edhe a është problem edhe kur adresa në të cilën drejtohen mund të jetë edhe një adresë e cila jo domosdo prodhon art, por mund të jetë duke anuar nga komercializmi. Ndoshta tek letërsia, tek poezia nuk ka shumë pyetje komercializmi. Unë jam zgjedhur para ndoshta një muaj gati në Këshillin Kombëtar të Librit, edhe dje jemi mbledhur për të ndarë një shumë relativisht që nuk është shumë e madhe e mjeteve nga Ministria e Kulturës për revista dhe e pa matmorinë e revistave dhe me të drejtën ato duhet ndoheshin jo proporcionalisht pasi mas vlerës, por një për para, disha ta lidhja me këtë që me pyetjen tonë në këtë rast, dolan në treg nëse mund quhet në ato kioske dhe kërkova ato revista nivelin e tyne, disa misolle nga qytetet e tjera. Pjesa dërmuese e tyne lënin shumë për dëshiruar, do të thonë mungonin emrat e krijuesve të mirë, diku botoi një poezi një triu që nuk thoshte asgjë, nuk i japej hapësira për shembull. Më kujtohet që mbrezin tim, nëse ke qenë i talentuar, Gazeta Fjala, revista letrare Fjala, shumë që ka qenë revistë ku botonin emrat më të shquar që të cilë shqipe. Për shumë në Tiranë ka qenë Drita. Mua për shumë kam botu në moshën 16 vjeqare. Bile pa i mbu 16 vjeq, ose të jetë e re. Ta kanë lonë hapsire. Sot nuk e gjithë në hapsire. Sot dhe si një farë formë kërkot me në gjemi artit, një loj imponimi. Disa mendoj që imponimi më është artë, nuk mendoj. nuk mendoj. Endë jam ajo fanatikja poezisë që poezia është mbretnesha, poezia është ajo nazikja, ajo nazëqarja, që kërkon pak lutje, kërkon pak hapsirë, kërkon pak vëmendje, nuk pranon gjithkund. Këtë që the është akt solem, kujtota, zëmë shkriri, fillova të botojnë nga zinë në revista letrare, dhe botoj nga një herë në vetë punë, do njërën për tyne në Fjala ose të kjetë are, dhe më tha, na ime ke botu libën e parë, ke mori sa qimi me letrare, ke bërë emre sa do qeri, të lutë më zbotë ma në revisa. Dhe tjetë botimi i librit, akt i lutë i salem. Dhe thoshtë a zemi, thotë, kur ledzoj një libër, që të mas autorëve tri, dhe të marrë me ledzoj më të këti mirë, thotë, ullën dhe të nga lullin të mirë, e vëj kravaten, edhe këmishën e bardhë, edhe ledzoj mënyrë solemnë, si ku me shku në një premier baleti ose opere. Është akt solem. Dhe unë gëzohëm për lexoj poezitë të rive. Ta kam thënë është ta shumë vite ma heret. Gëzohëm kur lexoj. Me gjithë se nuk do më thonë që ti fillon starton do më thonë ke krimet mija dhe vazhdon, ka autor që nuk startojnë krimtaria tyre, fillimisht është e triut. Pasaj zhvillohen, po ka dhe autor që shkru një libër dhe atë libër ku nuk e te i kalojnë ma. Kështë që nga një herë nuk shikohet me mëngjes dita e mirë. Me që përmendët Azem Shkrerin, poetin e madh shqiptar, unë kam dëgjuar edhe nga ju, po edhe nga intervista tuaja, që ai ka qenë edhe një nga personat e parë që ju ka mësuar edhe teknikat e poezisë, me cilët keni biseduar për teknikat e poezisë, madje keni edhe një ngjarje shumë interesante me poetin Shkrerin që do doja të na rrëfenit për gjithë dëgjuesit dhe shikuesit tanë. Se si rodhi deri tek ngjarja dhe takimi me të pasi diskutuat edhe për poezinë. Në fakt deri në vitin 1990 ndërmarrja botuese Lindja e Prishtinës që botonte edhe letërsitë traditës, letërsitë e rilindjes po thuajse 90% më përjashtim të fishtes,
letërsinë e rinjes këmbëtare, e cila nuk mund votojë në Shqipëri, pra ka votuar komplet Derodë, Naimin, Mjedën, edhe autor të tjerë, edhe me një botim shumë luksoz. Unë në fakt doja ta botoja librin P, ishte aty një klub letrar, por në një orë letrare librodrimia thot, isha studente e vitit parë, fakulteti thot, jo thot ti du ta sjellësh librin në lindje. Edhe më duk se di indikative pak, se kishte autor që librat e parë presin 10 vjet për të botu. Më doshin 5 libra, edhe produksioni ishte shumë më i madh. Unë e dërgova librin, mas një javë më thrat librodrimia thot, ja ku më dërgu thot asem shkrerit, unë nuk isha një vje mazimin, se t'ja ku më dërgu thot, të lutë më sprejt, është kënë Kosova film, thot edhe takosh me të, po ja ku më dërgu thot librin për emër të autorit. Thot, kishtë të thonë azemi për shtivit e veta, thot, komo për fasu kur të shef ty 20 vjeqare. Me qenë se Kosova filmin ku azemi ishte drejtari, ishte shumë ofër palatit shtypit, ajo që më vonë, të ashtë shpia pavarësis, ishte mandej se lija LDK-s aty gjatë viteve 90, shkoj edhe urnatot, thëm ka marrë thot për një libër, thot, për që fajt libër, thot, po ja, ju një redaktor i librit, jo, thot, në fajl, po nuk po të njohë, se ka emri titullit, unë e si shtojsh, a tha, thash, po i tërgojsh, a ti tha, i autore, nuk, kishte më zbesim, a zemi ishte autor, shumë i një, shumë i përkëthy, ndër matë mirë, dë Balkanit, aso kohë, po edhe sot e kësa i dite, dhe sot 23 vjetë mas dike, se ti vlera ti vetëm ngritet, edhe lezu shmër janë, po ashtu, nuk besante që ku shkruun atë liber. Edhe filloj dhe i më intervistu, që mendon për këto, që mendon për këtë simbol, për këto, ke përgjigjisha dy kur tha. Më s'ke në një poezit pa botu, që se ke fut liber me vete. Pa kur s'ku që shra kuptot, isha në zërgjeqarë, para e kësha një shkrimtar shumë të ma. Ta shpo e kam shku në orë letërsisht për pëllon një poezit. Edhe shikon të poezit, më shikon të mu. Kur e këshku sot, thash? A kita të ty dhja, thash, po, në konvekt, është në konvekt. Shko tha merri, sili, po sot tha silni. Ata s'kishtë të aksisit ashti, po isha vajzë e re, kuptohet, shkojnë konvikti asjeli, i lezon të ato, më shikon të mu, qa këtë ishë më thonë këto, të ashti, po nuk e ditë, thësha, po nuk interpretuat poezia, a zem, edhe fillo pak më po dhe rëkonte, po në njërën ti me spjega isha, a di ta që këtu janë matë mirat dhe këto, ta që mi ke dërgu mu, o bëndë që kam shkrone, ma ndej prej asaj kojë mi mbetë, kemi qenë shumë e qitë mirë, edhe shpeshere ndaj ato në me shkrimtar, haj të rëgoj, sërgat të rëgoj, a dhe, qësh nuk e besu që i kam shkru vetë poezit. Përshka këtë cenzurës, kjo detyrimisht ka qenë një parë, për fatë keq, ka qenë një mendim që plët autore, dhe më thonë, nuk janë autoret e poezie, po i shkru dikush tjetër. Pasaj u vërtetu që kanë qenë, shkretat ato kanë qenë, po rëthona në cilat një pjesë e kryuzve tonë, e kam pas ndaluar dhe kam botuar në emra në existent, ose në emrat grave, nështë kanë qenë 3-4, jo më e shumë, është për gjithë të dhimë suri, në Leoni Dashur. Po, me të vërtet një qasë të mbreslënës kë me poetin e ma, Azem Shkrerin, edhe sidomos pjesa kur lexon poezit tua të reja, edhe aty e kupton që, e kupton talentin edhe në një mosh kaq të re. Mirë, po si është raporti juaj në vazhdimësi me poetin Shkreli? Vazhduat kontaktet, ju tha që keni vazhduar të mbani miqësinë edhe jeni konsultuar në vazhdimësi edhe me të për poezit që publikuat në të ardhmen? Unë kërë kam dorëzu librin e parë për botim, unë e kësha lexu Azemin, po më thanë drejtë, Azemi nuk ishte autori imi preferum. Do shalë kam letër vetërsi botnore ma shumë. Kumë patë shumë mitësi, po për fatë mirë, mitësia ka qenë shumë e madhe se sa ndoshta ndikimi letrari ti. Nga zemi kam mësuar që shë redaktuat poezia, që është diqka shumë e madhe. Për mu e di që libën e dytë e kam botuar në vitin 2000, kishin 3 vjetë që kishte vdekja Azemi. Ndoshta diku një 3-4% ndikë ta kishku, diqka të të botën rolë, si une, Po Azemi jo, nuk besoj tash për 10 vjet që botoj, ja dërgova poezit. Edhe, shiko tha, kjo është e mirë, tha, nëse ndërhën. Vargun e dytë, tha, e që të fundit, tha, e që tha, vargun e 5, vargun e 5 e hiq kret, kurse 5 më të vargjë tjera i lërë ashtu si që janë. Edhe, më një të lexu me pa
ndryshoj komplet poezia, vetëm janrova vënë në vargjet vendet. Edhe tash të shpesh gjatë edhe redaktimit i komparasysh ato teknikat e ti që mi kam mësu të redaktimit, edhe kur redaktoj poezi është më të autorëve tjerë, edhe të autorëve të rinj, po dhe autorëve të njohur, disim kam betë më shumë se sa ndikimi atmosferës e poezisë të ti, e gjuhës të ti, kam betë, si të them, një loja maneti pa thënë, teknikat e shkrimit e ti. Dhe mbi të gjitha përbëtuar rol, këtë këmë nga zemin. Po në fakt kjo pjesë e redaktimit, sa është e vështirë për një poet të redaktohet një poezi, edhe duke marrë parasysh që është krimtaria e tij dhe duket sikur i ndryshohet, qoftë edhe një varg, sa është e vështirë edhe në të njëjtën kohë ta quajmë edhe dhëmbje për një poet kur i thuhet që duhet të ndryshojë aty tek tuk ndonjë element nga poezia që ka shkruar. Pa marrë parasysh se sa shpirtërore mund ta ndjej atë poezinë vetvete poeti. Tova. Laun, poetit e rinë vinë me një butë shumë të pasër shpirtëror, jënë të shumë atë pasër shpirtëror se ne. Sepse, si them, libri parë është libri që shkruhet më me vështërsi më zgjati, që ashtu që rritet dhe fëmija i parë, pyet e mami, edhe të regon mami, sa shumë ka investu të te, unë do duket një more di, edhe duke një more dhe mami në pashtu doktoreshen, e kështu që dhe libri parë është libri që ki shumë androlla për te, shumë... është lehtë nëse një poet vjen loni, fjala vjen ose dikush tjetër dhe ta redaktojnë stilin temi, po unë nuk du më kriju na ime për ati autori, që është që nuk ka kriju asa zemi, asa zem të tjerë, po natërisht gjithësisht i ndërhyjm pak, ndoshta pak në strukturë të fjalis, ose nëse simboli është i thënë, i stërthënë, ti nga njerë ndoshta deshte pa deshte dhe ja falë një simbol tonë, që ke tonë, dhe këne ndodhe së të thanisht kjo. Por ideja është që mos ndërtojmë naime prej saj. Për fatë mirë jam ruajtur, edhe nuk mos kem dikim nga miqtë e mi poet njohur, po dhe vetë, se tash jam autore e brezit mes, ata që ishin dukur brezit mes, se tash jam autor që i kanë gjerdhët e sa vjeqar, të mos ndikuat, unë e shof një gjithë tjilë në tek artet pamore. Në një ekspozit, për shumë studentëve se të autorëve të rinjë, automatikisht unë e di kush është studenti këti profesori ose ati profesori, ndoshta tek poetet, tek letërsia, është bërë një gjë e mirë, për flasë për Kosovë, poetet e mirë, letërsia Shqipe, nuk kanë kryuar, të them një lojë sozije të tyre, tek autor të ri, po i kanë lënë të lirë, në më thonë, nuk ka qenë qëllim, as nuk ka qenë atmosfere tilë letërare, në Kosovë, për, të them, për, ndoshta 3-4 dekada, që 3 dekada, ma shumë që shkruajon, që poetet, aty hyrë edhe unë sigurisht, janë munduar që të kryojnë një stil vetë të këtërim, ose të kaptor të tjerë pasardës, sepse i riu dikohet. Unë kam suar për poetve të mirë, së mos për Jazemit, për Ali Podrimes, edhe për Basri Qapriqit, edhe për aty këtu, sigurisht nga Ibrahim Rugova, po ju thash ai ndërpreu punën si studiosi letërsisë, që mos të bëjmë si të një lloj binomi tyre, po të kryojmë vetë. Ta kem lirinë e krimtaris, ta kem stilin tim. Kështu që tek poezia, edhe tek muzika klasike në Kosovë, flas për poetët, nëse mund qurim kështu. Poetët e ligës parë janë individualitete krijuese dhe kanë stilin e vetë. Dhe kjo falë mësuesve tonë të letërsisë. Ju përmendët edhe Ali Podrimin edhe Basri Qapriqin. Mirë po, unë do doja që të ndaloni fillimisht tek Ali Podrimja. Që përfaqëson poezia Ali Podrimes në realitetin shqiptar? Në fakt, ke hytë një temë që unë e kam shumë për zemër. Ali Podrimja është autor që kam dezertacion për Ali Podrimen. Ali Podrimja qysh tek librat e parë, që ka qenë një alë shumë i ri, ka qenë 20 vjeqarë, ka pas në hatje poetike lënë. A edhe nëse ka shkru për mështjelësën e syzeve, për shumë këtë mështjelësën që kam unë, Pile Syzet, ai e ka kriju një diçka autentike. Edhe kërë është marrë me dhimbjen, edhe kërë është marrë, ka rritë të sublimoj dhe të bëj aq interesante, dhe të kryoj atmosferë të këto. Është një autor që nuk ka pas asë njëherë zbritje, po autor që mendoj që ka shku njërin nga libret më të mirë poezinë Shqipe Lumlumin,
nëse do t'i veqoja 5 librat më të mirë në gjuhën shqipe, librat poetik, lumlumi nuk e dija do t'a veqoja të parën, dytin, tretin, apo dhejt e 5, apo ndër 5 librat më të mirë, mendoj që është lumlumi. Jo vetëm për poezinë e Kosovës, por poezinë shqipe në përgjithësi. Përmendët edhe Bastri Çapriçin, po poezia e Çapriçit, çfarë përfaqëson gjithashtu në këtë realitetin shqiptar, sepse nuk dua ta përkufizoj vetëm në realitetin e shoqërisë shqiptare të Kosovës, për shkak se jemi në një raport ku s'kemi kufi. Natyrisht, Bastri Çapriçi është nga Ulqini, ka lindë në fshatin Kryth, një emër interesant, një fshat antik, ku ka edhe së të kësaj dite gjërimit analogjike bëhen dhe pritet bëhen. Ai në poezinë e Kosovës, ta quaj, ka bëtu vitin 82, do të thonë ku pa i bën 22 vjeç, edhe ai moshtimin, moshtri, ka rrit që me librin e parë ty letërsi, quhet libri quhet Ulli me 2000 unaza, ai sill atmosferën e detit, atmosferën e ulqimit, pra një atmosferë poezie që ka mungu letërsisë shqipe. Bastri Çapriçi e ka përdojë shumë bukur simbolin, ka qenë studius i talentum, ka qenë mbi gjitha poet i lindon, po për fat keq vdes më shumë të re. Edhe neve që, jo edhe meqve ton, po dhe lexuesve të ti, të të qofta ta që i ka njohur, apo nuk e ka njohur dhe studentve, ka me i mungu një kohë gjatë, dhe mungesa ti do të vi vazhdimisht duke u rritur. Një autor me një tolerancë të habitshme njerëzore, me një talent, mund të them Basriu nuk ka shkru si askush, dhe askush nuk mund të shkru si Basriu. Shumë i talent. Shumë e dhimshme dhe kjo pjesa që iku ka të shpejt Basriu Çapriçi, cili ishte edhe profesor në Universitetin e Prishtinës, shumë i respektuar. Por, ju ndër të tëra përmendët edhe figurën e presidentit, të ish presidentit të Kosovës, zotri Ibrahim Rugovës. Mirë po, në dimensionin e letrar, cila ka qenë figura e pazbuluar e presidentit të ndjerë Rugova, në dimension cilin ju e keni parë, për që shumica e njerëzve nuk e njohin. E njohin vetëm rreth i ngusht ata që kanë qenë në lidhjen e shkrimtarve, dhe e din dimensionin e ti, jo vetëm intelektual, por edhe artistik. Ibrahim Rugova është shkolla Sorbonë e letërsisë. Fati i tij që në mosh relativisht të re, ka marrë një bursë dhe ka arritur atje të specializojë. Është autor që ka pas për tim Pjetër Bogdanin, poetin e parë, letërsisë shqipe. Është një autor që e ka sjellë një frynë evropiane në kritikën letërore. Deri tek Brezi Ibrahim Rugovës, kritika letërore ka qenë më shumë kritik tematike, çat do të thonë kjo poezi, tregona çat thot, kurse për shembull tek Rugova fillon analiza që sjell nga profesori Tina, profesori më i njohur Roland Barthi, semiologjia nga forma letërore. Sjell në letërsinë shqipe një kritik shumë të përpikt. Për shembull, ja do ta them kështu. Libri i Lonit ta quaj, thotë libër original dhe me ndikim për kohën. Do të thotë pasi ta bën një analizë letërore, pra sill analizë letërore, analizë artistike të këndajs të mos të poezisë. Është ta quaj shkolla franceze letërsisë deri te ky brez i viteve 70, sidomos me Ibrahim Rugova, po dhe me kritikët e studiuesve të tjerë letrar, është ta quaj një shkollë ruse e letërsisë, e studimit letërsisë. Ibrahim Rugova i vën një farë forme konturat e studimit letërsisë shqipe. Po flas edhe si kritik letrar, por edhe si studius. Unë kam pas fatin edhe të rrimë ta, mimi nga njëti vend, atje, nga janë edhe printemi nga Istoku, dhe kam pas mitësi, do më dhe dirë kur ka hymë politike, dhe mund të them që ka qenë bekim për mu dhe për brezin tim, që kemi arrit, ta mësojmë letërsin nga librat e mirë të Ibrahim Rugovës, si studius në këtë rast, nga librat e Sabri Hamitit, nga librat teorik të Zenua Rahmanit, të profesorit tonë pashto, të teorit akademik në faktë pashto dhe kë. Dhe kjo, kjo qarku kulturori Prishtinës si viteve 70, që vinë me të dijen evropiane të letërsis, ka ndikuar shumë letërsis.
letërsi. Qoftë ngrimtari, qoftë vlerësimin e letërsisë. Dhe mund të them që në Shqipëri për shkakun kam marrë si gazetare, eri, vajzë eri, merrese ti që e tash ti, viti 90, ngon madje kur ka shpallja e Kadares, ne kemi qenë gjirokastër me kolegtin ton poet, të Shqipërisë dhe të Kosovës, mi nga që shumë pak e ka njohur, sepse dihen shumë çfarë regjimi ka qenë dhe kjo kritika evropiane e letërsisë nuk është profil madje ka qenë ndaluar. Dhe e shoh tash tek studiuesit, profesorët e letërsisë, profesorët e tu, ajo kritik jo vetëm që përfillet, por është shumë e vlerësuar në Shqipëri. Vjen një shumë. Shumë e vërtet. Me që përmendëm Kadaren, ju së fundi keni publikuar edhe një libër që keni lexuar së fundi nga Kadareja, kur sunduesit grinden. E parë që e kishit publikuar edhe në profilin tuaj në Facebook. Mirë po, për krijimtarin e Kadares, edhe për premisat e ti, sidomos në prozë, për shkak se Kadareja është i mirë njohur për prozë. Por më pak është njëra pjesa e poezisë që vjen nga Kadareja, nuk e di se sa keni parë se keni lexuar poezinë e Kadares. Mirë po, nëse do ndalonim tek proza e Kadares, cili do ishte libri që do e ngriste Kadaren në hierarkinë e librave të botuar nga ai? Unë poezinë e Kadares e kam lexuar në moshë shumë të re, si gjimnazista, dhe më ka pëlqyer shumë aso kohë. Po them aso kohë. Nga librat e Kadares më shumë të pëlqen Dosja H. Është një roman jo shumë i njohur i tij, Dosja Homerike. Në fakt këtë roman diri ndoshta vitin e kaluar ka qenë edhe shfaqje në repertoar të teatrit kombëtar të Kosovës me regjisorin Agim Supi. Për mua Kadareja i vërtet është tek ai libër dhe vjen keq që nuk është libër shumë i njohur. Për fatë mirë, librat për i botohen, është mirë që për i botohen, kënë i botu serios, si që është unë ufri këtë razë bujarë hudhre, me një botim njërë zakonisht mirë, dhe mund të them që dhe dje kur bisedonim për pajisin e bibliotekave të qyteteve të Kosovës, se shtetit du të blej libra, kështu insistoja që librat e Kadares të blehen sa ma shumë, bibliotekat e qyteteve dhe bibliotekat e shkullave, dhe lexohet, dhe të rilexohet, mos nga trind. Vlera është, e kam thënë kritik të tjerë letra, nuk jam kritike prozës, unë e lexoj si lexuese Kadaren, edhe e lexoj edhe për shkak të obligimeve të mia si legjëruese në universitet, por Kadaren më qef e lexoj si lexuese. Thjesht, edhe e lexoj me shumë kënaqësi, edhe e rilexoj dhe shpresoj që të arrij, me qenë se tash janë edhe disa drejta autorëve dhe këto puna qështja e botimeve, unë mendoj që lexues të mos brezit lanë edhe trinjtë e universitetit ta lexojnë jo vetëm Kadaren, po dhe autor të tjerë letërsisë së Shqipe, po veçanërisht Kadaren. Nuk mund ta lexosh për shembull një autor si të them me më shumë mundim, për shembull që është Umberto Eco ose Gjojsin pa lexuar ti Kadaren. Në fakt me që ndaluam tek autorët shqiptarë nuk dhe mund të lë pa përmëndur edhe autorë si Fishta, Mjedja, apo edhe Reshpja, pa tjetër, Lazgushjet, që janë të njërë, jo vetëm në këtë realitetin shqiptarë, pa kufizuar kufi. Mirë po, nëse dhe përmëndim një emër nga gjithë ta, cili do ishte ai që është i preferuar i Naime Beqiraj? Ndrejmjenda, pa dëshim. Ndrejmjenda për mosh poeti më i mirë i poezisë shqipe. Është poet shio hol, duke që është autor që i ka mbajtë vargjë dhe librat e ti gjatë, pasaj edhe kemi mësu dhe nga botimet e nga jetë, jo jetë shkrimet e shkruara për ti, po për të tjerve që ka punuar shumë veprat e ti, është poet që nuk mund t'ja lëvizësh asë një shkronjë, asë një fjallë. Poet i mirë edhe Rishkë është, edhe Martin Soma është, poet i mirë Lazgushë është, jërë zakonisht i mirë. Azimi që ne i përmendëm, Basërion që ne i përmendëm, dhe dhejt autor të tjirë, Martin Soma, në pashtu që kam pasë fatën edhe ta njërë, por për mu poeti jo ma i këndëshëm,
Sepse nuk thuhet gabimisht që libri i bukur ose romani, i bukur romani mund të jetë me vlera, mund të jetë i mirë apo i pa mirë. E bukur mund të jetë kjo mbështjellës se sizave ose kopertina, kurse vepra duhet të ketë vlerë. Për mua autori më me vlerë, poeti më me vlerë si shqipe, i poezisë shqipe, i poezisë, i vargut poetik është Ndremjeta. Shumë bukur, në fakt Ndremjeta un e kam studiuar edhe tek pjesa e përkthimeve Ndremjetën. Edhe që më ka bërë shumë përshtypje edhe të përkthimi poezive që ka bërë Mjedja, përkthimeve sidomos nga italishtja, ka qënë që i ka dhe një originalitet edhe përkthimeve. Dhe me thënë, nuk kanë qënë përkthime 100% të thuash gatit një të njëjtën, jo. Dhe me thënë, ka qënë përkthim, mirë po përshtatje me realitetin shqiptar dhe më kalon përshtypje të jashtëzakonshme edhe në përkthimet e tij Mjedja, jo vetëm në poezinë e tij. Mirë po Mjedja qenë ka dhe preferuar i Naime Beqirajt, poetës tonë. Nuk e lexoj shumë shpesh, po shumë e du edhe ndëgjoj. Poezia e tij është simfoni e pambarnuar. Unë për mua është Mozart i poezisë shqipe. Sa bukur e keni thënë. Madje nuk po vazhdojmë të komentoj më tej, sepse e mbyllët aq bukur këtë pjesën e poezisë Mjedjës. Mi po unë tani do të e që të ndalonim fakt edhe të krimtaria juaj. Ju filluat me botimin e parë, libri tuaj parë, përshka që nuk keni botuar shumë libra, keni respektuar atë regullin që ju që nga zem shkrejnë. Edhe mund tjetë nështë a kjo edhe një sugjerim edhe për një sugjerim për gjitha autorët e rinë që mos botojnë shumë. Mirë po, dhe filloja me librin tuaj parë, mbi si paron. Do me thënë, visë parën të, që përfaqëson pejën, faktikisht dhe vendlindjen të uaj. Si erdi drejtë Rëtonden. Vendlindjen tonë të përbashkët. Si erdi drejtë të këbëtimi këti libri, pas kështë viti është, fillimi viteve 1990, një periudhë mjaftë dhe e vështirë edhe për popullin shqiptarë të Kosovës, mirë po, një fakt dhe një lindje për gjithë lidhjen e shkrimtarve dhe një lulëzim për shkrimtarët në atë kohë. Dhe si e drejtë e botimi i këti libri, me që ishte dhe i pa në juaj, edhe një mosh shumë të re, publikuar nga ju një mosh shumë të re. Lënë në tashën fillim, libri ka ndash me botu një klub letrar atë jenë peqë që ka qenë, po ali podrimja insistoj, tha jo, libri du të abotar një fanë rilindje, po priti pasaj një vjetë, dhe i sa botu, njerëzit presin edhe me ka 10 vjet. Në atë kohë kanë shkruar kritik letrar, kritik më të mirë të Kosovës, është prit. Tash ti them, njën keq për të rinjtë e talentum, që është nuk pritet libri, librat e të rive që mund të jenë dhe më të mirë së nomin së pëmbo, më të libër. Po pasaj, ngritja e linja përgjithësisë. Desha me thonë këtë titull, ja ka vu autori një vje, po ashtë një poeti i shkëllqyshën i poezis, edhe aj i njërë, edhe aj ka vje për moshtë tre, Abdullah Kunushevici, ka qenë lektori i librit, redaktori gjithësor, dhe ta nuk të kam heqë asë një shkronjë, gjithësht, vetëm titull të ta kam ndëru, ase është një poezi për që shindronin emrat e qyteteve, emrat e rrugve, toponimet, gjuhën slave, ishte ato fundi viteve të vetë, edhe ishte një poezi me titullin Mbi si paron. Si paron të është një vendbanim i lirë afër pejes, qysh ku është sot. Për fat aty ndërtu disa fabrika dhe e kanë zonë frime ngërmime dhe di që elita politike e Kosovës ka reagua aso kohë, mi po nuk ka pyet shteti atëhershëm dhe pritet nështë anë në një tardhë me tjetër të hiqen ato fabrika nëse mund të hiqen dhe të thëllohen ato gjërmime arkeologjike, sepse me ndohë që një qyteti tërë, ma asë disa tërmeteve që ka ndohë në atë rajon, sepse është Gryka, janë dy burime, dy lumemet më dhaja, Drini i Bardh, buran afër 5, edhe, në Radavs, 5 km afër 5, dhe Bistrica 5 nga Bjeshtë Rugovës, që janë një numër, i pa numër të burime, që përbëjmë Bistrice nga ato Bjeshtë jarë zakonisht bukra ato skulptura që ka kryu Perëndia. Edhe jam gëzu shumë që e ka ndru titullin e libri dhe pasaj disin ka reforme një e përgjësis për botem ishte shtume të konë. Dhe më thomë, këtë që ka shkruja nuk më duke që përshkruj mirë. I shkrysha, nuk i ledzojsh, nga një herë ja drgojsh ose Azemit ose Aliut. Thjesht për ledzem, sepse nuk ka ndërhy kur, sepse dhe nuk kam botu. Tek më si ka vdek Azemit 3 vjetë, kam botu libën vitin 2000. Edhe me thonë drejten,
edhe sot e kësaj dite kam një, një loj, nuk mund të them skepsis ose droj ose frik sa i përket botimit, por një përgjegjësi. Jashtëzakonisht madhe sa i përket botimit, ka ta quaj 11 që s'kam botu, si vjet jam duke me ndu, fakt kanë ofru disa botus, ndërta dhe unë ufri, edhe ende me dilem, jam ende pak naqën e, ku më fillu të bëm një, një dologe e vogël sa i përket kriterave, ose një azem ta quaj në një variant tjetër, por nuk është që s'kam shkrujt, ku më shkrujt, po sa e përket votimeve, ende po mendoj që është herët. Edhe libri duhet ta ketë një format, ta ketë një ide, një ndërtim, sepse nuk, nuk hidhen libër krejt drumzat. Sot i kam ta quaj 35 vjet krimtari edhe kështu krimtari, nëse më quhet prej votimit të poezive të para, në zëri edhe në fjala dhe tek jeta e re, kështu që njëja përgjegjësisht shtohet. Ende se di do ta votoj këtë vit apo vitin tjetër. Në fakt, mezi po e presim, edhe librin tuaj më tri, ndonë se qëlloj edhe kjo kohë e pak kohë, në fakt, me gjitha këto që ndodhën, zhvillimet e fundit në, në gjithë botën, jo vetëm tek ne, mirë po e presim, me presim me padurim, mirë po, jo përmendë që keni shumë pak libra, libri i dytë u botua tri vite pas vdekjes poetit Azem Shkeli, kështu që ai nuk arriti të arshite librin e dytë botuar nga ju, edhe Maketë Kosove quhet libri tjetër u botuar në vitin 2000, po sjeni, do me thëmë, fix një dekade dhe në një periudhë prapë të vështi, do me thëmë, kanë qenë gjitha periudhat në cilat ju keni botuar kanë karakteristika shumë veçanta, sepse janë në vite shumë veçanta, vjen fix një dekade pas gjithë zhvillimeve që ndodhen në periudhën e atëshme, gjatë asaj dekade, një periudhë mjaft e kopshme për gjithë Ballkanin, edhe vjen në vitin 2000, pak se një vit pas luftës në Kosovë. Si erdhi deri tek botimi i dytë edhe kush e botoi këtë libër, librin e dytë, cila shtëpi botuese? Nëse nuk ta kam tregu, sepse nuk e di ata kam tregu, nuk e di sa kam tregu me Mernandia. Në fakt ishin poezi për fat, që arrita të radhësin kompjuter dhe bashkë me, me ato flopi disketat e vogla, e vetë një gjë që më ka shpëtu, ka qenë kjo, e mora me vete, në kohën e egzodit, dhe mas lutës, nuk më beqesh në ato poezi, që ishku më vitet 90, ishte tjetër atmosferë, kështë një do poezi, pak ta që i luftarake, nuk ledzoheshin lirikat, jadash bësë që apritit me ledzu, tha, si dhe ta botojnë ka tek shpja botu se sfinga, që boton të letërsit femrave, e, ka botu librat mirë mas lutë, sa zama që apritit, profesoresha Juri, duket, por isha e pak naqër, dhe një dit, miku imi dashur, dizajneri dhe karikaturisti maj mirë shqiptar, Nekra, e kena pejo Nekren, ja thash Nekres me ledzu, tha, a ke ledzu për duke, tha, ke shkru di qëka, tha, të shishka që ke botu një dy herë, thash, po, kur shkru, po, s'po di, ja thash me ledzu. Mas një jove më thrajt Nekra, ma jep një CD, thot, merë, që është kjo? Shikoje, kërë këqyri, ma kështë e punu këpërtinën. Atë shumë pëlqeu këpërtina, sa vendosa me botu librin. Ta e pasën plan. Pas ka qenë një ngjarje me të vërtetë veçantë, do njerë dhe kjo pjesa estetike të tërheq direkt. Këpërtina, këpërtinë bukur. Sepse gabimisht thotë libri i bukur. Këpërtinë bukur. Libri më jeti mirë, ose mund të mos jeti mirë, po. Në rrugë të mes me poezia s'ka, i bukur nuk thuhet. Është edhe kategori estetike e bukura. Shumë e vërtetë. Që se të dobe, kjo edhe tek libri i tretë. Libri i tretë ishte libri masi diqmami. Edhe thash nëse nuk e botoj këtë libër këtë ku, nuk e di mund të shkojnë dekada, mos e botoj. Gati pa ta heqë dorë për poezisë. Po mendoj për botimit poezisë. Edhe për botimin e këtij libri Basri u më nxiti. Rëmëndën mos shtivi pas taj shkrimtar. Jo, botoj, botoj. U botu dhe i libër. Kështu që tashti, lanë në shta, dikush për i trive të përsham, mos e dikush tjetër. Nëse gjenin të shka kështu të pa. Jo, në pak në do dreja që të ndaloni me të pak tek njomja e fikut. Njomja e fikut, ma një që nga titull jo shumë të rejqës, është titull biblik, që bje shenjë rikëtimi tek profeti. Edhe, do doja që ta trajtonim pak edhe këtë libër, dhe me thonu botuar në vitin 2009, prap një periudhë dhimshme për ju pas vdekjes së nënës tuaj. Edhe, pse ky hezitim për ta botuar dhe librin e tretë?
Do me thënë, nëse shofim një periud, kështu, janë tre dekada, gati tre dekadat plota, do me thënë, nga botimi i parë, edhe shkon gati për se cilin botim të ri, për librin e ri, vjen nga një dekadë, kështu që tamam pritej edhe ky vit të ishte 2020 për librin e ri, sepse vetëm tek 2009 aty ka qenë pak më pak si një dekadë, 9 vite. Ndoshta, do me thënë, e mbushat boshllëkun e ati një viti dhe bën 11 tani, mos ishte edhe me këtë matematik? Nuk është matematik, sepse, mund të them, është raporti që mendon ti, ose kryon, ose që ndërton ti me artin edhe me lezusin. Mos ta them, mos bikja banale, nëse një fotografi e hedhin Facebook, përshka mund të marrë, kurse një poezi që unë dje bisedun, dhe ishta sot ta lexoj për herë të parë, është poezi shkruar para 3-4 vjetëve, po tash po qes një herë Facebook dhe po e shoh reagimet. I mori diku 60 pëlqime, po ata që i morën pëlqime ose komente ishin pikërisht njerëz poezisë. Desha të them, nuk është kriter kjo sa merr like në Facebook, po në herë pas herë kam botu, qoftë poezi, qoftë një pjesë nga vargjet e mia. Vetëm lexuesit e vëmendshëm poezisë, që janë pak, jo vetëm në Prishtinë, në Tiranë, po edhe në Paris. Janë target audiencë ata, janë audiencë target... Jo, audiencë përzgjedhur, Lana. Përzgjedhur. Është audiencë. Është audiencë përzgjedhur dhe nuk është audiencë masive, sepse s'kemi të bëjmë me kulturë masive, kulturë popularizuar. Njëjtë ndodhi dhe mua më pyetën pse po i bëj këto biseda me njerëz letërsisë, filozofisë, të artit, kulturës, edhe që nuk sjellin audienca masive, por është knatësia estetike dhe intelektuale që vjen nga këto biseda, mua më ka shtyrë që të vazhdoj me këtë format. Edhe nuk është e rëndësishme që të kesh një audiencë masive fundja, sepse vlerat dhe pjesa e letërsisë, filozofisë, artit, nuk është se kanë audienca masive. Është një fakt. Unë e them që, dhe për poezinë, veçanarisht, është një audiencë filigranike, Lën. Unë kam provu të shkruaj dhe tekste këngësh, për shembull, dhe ku ka një autor, një këngëtar shumë i mirë, fjala, ta që Kastretusha. Atëherë kam ujtë me shkri shpirtin tem në ato vargje, s'ka me ndu, po kur vinë autor, s'po du t'je them këngëtar që vidhë të bëmi dhe tekste, të që ka që mjerë, i kive që bëmi tekste të këngëve, edhe para mendoj, po e them, për shembull poezitë që edhe më thon drejtën, është shumë problem të që mësuar së shkruari poezi të tilla, do të të mësuar së shkruari poezi të ta quaj poezi artistike ose të krijosh diçka me art, që të mësuar të shkruash gjëra që kërkon tregu. Edhe nështë në pikpamje materiale, do të gjisha shumë a mirë, sepse konsumi i tregut të teksteve të këngëve është shumë më i madh. Po çfarë të merret dy vargje shkruaj tri strofa që pagush kaq ose kaq. Po me të thënë drejtën, pejon që vjen gjuna për poezive të mia, mia po motër këtë tjetër dhe njëta dorë mi shkru dhe këto tjerat. Kështu që kur falem edhe për aktin e botimit, vjen primet të vjen keq. Sepse unë nuk e di sa shite që libra, në di që libret ma shumë i kam falë, i kam lanë vetëm për disa librarinë në Prishtinë dhe në Pej, sa për qindë pranishëm që nëse dikush për jasaj, për atyre ledzëzët filigranik do i me bli, po e kumpa që edhe jo shite të një parfume. Po ma shumë i kam falë dhe ja kam falë studentve. Nuk e kanë lexuar, ma kanë bërë qefin, e kanë lexuar një poezi, po profesori shumë ka pëlqyer kjo poezi, ose ta ka thonë një titull, nuk e kam vënë fare, sepse mi vjen keq, po edhe një pjesë të shkrimtarë nuk lexojnë një libra të njëri tjetrit. Fatkeqësi, në fakt. Unë i lexoj libra, së mos të autorëve të Shqipërisë që lexoj, për shembull lexoj me qejf poezitë e Agron Tufës, edhe prozat, edhe përkthimet, është një autor që lexoj me shumë kënaqësi. I lexoj me qejf poezitë e Luleta Llëshanakut. Një poet është brezi im, i kam edhe shoqe. Lexoj poezitë e Visazhitit me shumë dashuri. Visarit edhe Visarin. Njemi ka shumë vite që njëni. Po i lexoj edhe poezit e kolegëve të mi të Prishtinës. Edhe ata që janë matrisën, edhe ata që janë brezimi. Por
lan është një kohë shumë antipoetike në këto periudha. Kështu që nga njëherë them poezia edhe nëse i bën reklam disi një parfume lëndoz, ose nëse i bën promovim, ose vrapo me marrë një qimim, ose sa do që ato qimimet mund të jenë nështë me vlera monetare, po disi një parfume duke që po e lëndon, si atë fëmin bebën e vogël që nuk mund të ashtysh për shumë të bëj ushtrime të randa, ose ta përgdhelish fort, ose si të them. Në fakt, unë e kisha dhe një pyetje për ju, a kontribuojnë interneti dhe mediat sociale në mirëqenjen e poezis? Besoj të ke lexu një esej që ka punuar Umberto Eco. E kemi lexu, po më duket e kemi komentu kështu në një nga bisedat tona të tjera. Interneti ja me ka dhënë mundësinë së cilit të shprehet. Dhe po filtrohet, për fatë mirë, ka fillu të filtrohet poezia internetit edhe poezia lirike, poezia vërtit. Mirë po, autor edhe audienca internetit jën matë vëmendë, shëmi ja bujnë like njën e tjetërit, ja shpërndajnë, dhe kush e pëson atë, e pëson lezusi i mirë, sepse mësohet, i mësohet veshë, ose syrë, ose njësia, me poezit e aktimi velit. Dhe nëse nuk mund ta shijoj për shkak të një poezi ta quaj të bukur të agrëntuves. Nuk mundet me shiju. Kështu që kjo është poezia më sa më ndonjë që një performë ka me kalu edhe kjo. Sepse unë kam parë edhe periudha të ndryshme që unë e di më së lutë të shkruaj një poezi patriotike, po edhe poezia patriotike meriton një bukuri, një barg, edhe një vendi, edhe figuracion. Kaloj edhe ajo. Shkruaj poezi për tërmetin, shkruaj poezi për pandemin, asnjë poezi se kam shumë kone pandemis. Asnjë. Kom provu, po jo nuk kom ujtë me shkru. Nuk e shkruaj dot. Dhe si është bërë, si ta them, si poezi e modës. Poezia nuk shkruhet me modë. Kështu që kemi bisedu disa herë një ditë me një kritik letrare dhe një mik letërsisë që unë e qëmë shumë nga Shkupi, Ahmed Selmani, këtë tim po e bisedonim, sa të organizum janë disa kryu që shkrujnë direkt në Facebook poezi dhe qujnë poezi. Mund ka ndonë nështë në një fotografi, kam shkru një 2-3 gjona dhe një ka thonë, unë sa poezi e bërë, po nuk është poezi kjo. Po kështë e njërë që insistoni, po është poezi, po nuk është poezi. Kjo mund të jetë një diqka një qast ose një mendimi qasë, po nuk është poezi, nuk e fosë libe, nuk e konsideroj poezi. Po ju neve po na duket poezi. Po mirti, nëse e merë poezi, e merë, po në po të galdoj si autor që nuk është poezi. Po që interneti pak e ka, si të them, pak e ka zhbërë shjen e mirë, po prap mirë që ekziston, sepse u mendoj që është një valë, dhe pasaj prap edhe kjo do të filtrohet lani dashur. Sepse jo të gjithë kolektet ujë për gazetarë si te. Shumë faleminderit për përsimet që mi ke bërë vazhdimisht, për mua kanë rëndësi të veçantë. Po unë doja t'ju pyesja edhe për këtë pjesën e çmimeve letrare. Sa janë të rëndësishme çmimet letrare për një poet, për një shkrimtar, një autor të themi, ose sa mund të ndihet i vlerësuar një autor në momentin që merr një çmim të caktuar letrar? A e përkufizon çmimi letërsinë dhe artin dhe vlera? Lanë, këtu janë një mishmash problemesh. Në Shqipëri, për shembull, ka pas autor në profesion të lirë. Ka pas autor që kanë qenë burg. Megjithatë ka pas autor që shteti ka pagu për të kriju. Në Kosovë të tjerë nuk ka pas, po krijuesit të gjithë kanë qenë një farë formë, nëse mund ta quaj trehatum, kanë pas banesa, kanë pas vende pune, janë marrë me letërsi, janë paguar mirë ato vende, tash është ndryshe. Do të thotë një autor, një shkrimtar do të punojë ndoshta 30 vjet e të kursej, e të jetoj mesatarisht që të bëj parë për të avlin një banis. Dhe një farë forme për t'i përkra shkrimtarët, para ndosha, një 12 vjetë e Ministria Kulturës e Kosovës, caktoi një qmim e azem shkreli, qmim vjetor dhe qmim karriere. Pas ta të bënë disa qmime, fillimisht fillun mirë, unë doan disa qmime letrare, po pas ta i degradoj dhe i qmim, sa do që në vlera monetarë është jenë të mija dhe ndihmojmë një farë forme shkrimtarin, dhe kretë më varet kush është në politikë, kush është antar jurje. Në një nga vitet e fundit, kër e kam pa, kush ka marrë qmim letrar, qmim jetësor dhe qmim nësha për libra, kemi bisedu një rreth një ngushti kryuze,
Po të ishte gjalla zë më shkrije që shëkimi njovna, atë dijen letrarë që ka pasë shien, atë edhe po të fliste, a, gjithë që nuk ekzistan, nuk gjithë në mundësia, do të është e mirë jam atë ku jam në atë botën e përtejme, sepse nuk më bëndirë kjo krimtari të marrë emrin tim. Kështë që lanë, nuk e di shqipni qimit letrarë që shtrajtojnë, që shjepën, fillimisht nuk ka marrë qimit letrarë mjaftë, së mos më kanë gëzu qimit letrarë kur kanë qenë me shifër, ti ke dërgu me një shifër, është publiku që kështë shifër ka marrë qimit parë, ti ke dëshmu me shifër me kopjën e katërt, që ti autori, ato kanë qenë mjaftë, sepse nuk ka njoftë. Ta është ti, qimit letrarë jam bërë pjesë të klanëve, jam bërë pjesë politikës, ti para prakisht e din, varet kush është kush do të shkon krye ministrisë kulturës, këtë vetë do ta merr këtë person. Para prakisht ne e dim, marrim për shkakun krijuese që për fat keq janë edhe e shprehin atë botën simpatizantë të informacionit politik edhe deri kur do të ndahet letërsia nga mendimet politike, sepse edhe Dostojevski ka pas mendim politik, edhe Balzaku ka pas mendim politik. Madje ka shkruar si reagim një informacioni politik, ma dje shkrimtarë si Hugo i kanë qenë pjesë politikës, të angazhuar ka qenë pjesë e dhomës, për shembull, të njëzët të shquartë politikës të parlamentit francez, mi po ju të abjirin i farforme, e të hedhin posht artin në emën politikës. Një në keqë kjo gjë pëndodhë në Kosovë, në Shqipëni nuk kom shumë informacion, më thonë, ma që dëni ma pak, është shprehur, në Kosovë është shumë e shprehur. Për fatë keqë dhe unë mendoj që juritë letrare du të zhidhem që të dhe në shqivë një shprejnje me piskatore, me shumë vëmendje, sepse nuk të bëndirë një kryus të quaj mediokër ose një juri mediokër me të dhe në qëmimi letrare. Unë nuk do të bëndirë. Ka ku që nuk kam konkuru, unë kam konkuru dhe mund të them 90% në rasëve kur kam konkuru, ka marrë qëmim. Kanë qenë qëmime të mira, por ta është me mosh, me pjekuri njëri kryrë dhe do këtë disa kriterë dhe se qmimi mëse përzirë një auto pa konkuru fare. Kështë që lanë ndodhin këto. Një tem që do dheja pa tjetër dhe trajtojnë me ju është edhe përkëtimi poezive tuaja. Një përkëtuar në shumë gju, që më mund t'i përmëndim tani, edhe si shkom dhe një të procesi përkëtimi të poezive tuaja, i kanë kërkuar edhe si kanë shprehur interesim të lexojnë poezinë shqipe dhe konkretisht tuajon në vendet ku është përkthyer. Që këtë është edhe përkëtimi dhe botimi i letërsisë është një lloj marketingu, është një lloj mbarë që shëmenagjon. Një plot shkrimtar të mirë të letërsisë shqipe që nuk kanë qenë të përkthyer dhe për gjallë vet, unë nuk e di që Reshpi si ka botuar ndonjë libër për të gjallë të tij në një shtet tjetër. Letërsia shqipe përkthehet, tash varet sa kush të përkthen, kush të botan, ka shpivotuese, ka formacione letrare, ka revista, revista, më barët qëfar nivelli janë, në tje posh, që atë njëtës kështë të libri, qëfar nivelli të revistave, që më të thëmë studentat e mi, ma mi do të këshim punu. Nuk është kri që abotot jashtë produksionimi letrar, po ka dhe vepra, shumë, ka dhe arena, përfaqëson në njërë të dinjitet, shumë, në, po mendoj të klesusin ndërkomtar, pasaj, Fatos Kongoli, më ndihë dhe të ka autorit e rinjë Shqipë që ka interesim, së të mos autorit e rinjë nga Shqipëria botonë dhe përkëthen nga shpivotuse prestigjose, kam hyrë, më ka interesu në internet, kam parë që jënë shpivotuse prestigjose. Ndërka që të ne shofim autorit që kanë me djetra qimime letrare, me qindra, më stem, nga të rante botës, po kur hynë të me pa që ka botu që a përkëthet, dhe vjen keqë. Unë për vete ka marë qimime letrare dhe ndërkomtare, jam botuar në shumë gjuhë, po për asë njëre mund them, nuk ka qenë që kam shkru dikujt, këtë e poezit e mija, asë nuk kam përkësy poezit, asë nuk kam dhanë, pare për të mu përkësy poezit, unë kam veqë më përkësim, me qef, për pik qefit më përkësim, Fadil Bajra, për shumë ka përkësy poezit në gjuhë në anglese, ka përkësy Faredin Shrihu, që është pashtë poet, nga përkësy në gjuhë në anglese, Resul Shabani, për shumë, ka përkësy në gjuhë në Macedone. Këtë vetë është botuar nga Universiteti Publik i Bulgarisë, një libër me poezi në gjuhën bulgare, Njumja e Fikut, është një vajzë që ka mbaru albanologjin, balkanologjin në Universitetin e Sofjes,
është një përkthyes seri, mjaft e talentueme. Ajo ka konkurruar me disa libra për temë diplomës, por është përzgjedh nga Universiteti Publik i Sofjes, libri me poezi dhe ende nuk kam pas rast ta kem dor librin. E di që online ekziston. Kështu që është përkthyer i mbërkthy pashtu nga Avnis Pahiu në gjuhën angleze, në gjuhën gjermane, për shembull, e mbërkthyer nga një studiuese e letërsisë shqipe nga Praga. Ja për këtë pashtu edhe në gjuhën italiane, por është një pjesë të madhe të vetë për këtë dhe nuk e njeh. Më thonë, nuk jam bërë një farë formë reklam, nuk ju kam shkruar njerëzve, nuk, si them, nuk kam edhe një lidhje miqësie shumë me poetët e jashtëm që tiftojmë ne, pastaj ata naftojnë neve dhe një farë formë. Jo shumë këndshëm bët kjo lloj përzgjedhje. Ne tash veç e dim, edhe nuk është ndonjë gëzim i madh nëse botosh jashtë, sepse ndonjë kriteri nuk është ai që duhet të ishte. Për fat mirë, prap më mirë është të botohet për këtë jashtë, sesa të mos për këtë mirë fare, sepse desa të presim cilësi, mbetemi domethënë pa përfaqësuar. Ne letëzojmë është pak më problem, sepse për shembull tek muzika klasike ose tek artet pamore ku nuk ka shumë rëndësishme gjuha sa është dëgjimi ose shija për shkakun muzikor ose ta quaj imazhi i fotografisë ose imazhi i pikturës, tek poezia është pak më ndryshe. Dhe më kanë thënë disa herë para disa ditë me ata Lulzim Tafa, një poet që është i përkthyer dhe shumë i vlerësuar jashtë, është një poem ka botuar edhe ai diku një 7 libra me poezi, thotë zbëte pak figuracione, bëni pak më thjeshta poezi, se do të përkthyesh do ta kenë më lehtë më të përkthyesh. Shumë faleminderit shumë për gjithë këtë bisedën e këndshme dhe unë do doja që ta përmbyllim në mënyrën më të bukur me një nga poezitë tuaja më të bukura, edhe ti e tamam si një qirshim i tort për këtë intervist edhe këtë bashkëbisedim do të që e kaqë të bukur me juve. Edhe shumë shumë faleminderit që pranuat ftesën, që tishit sot dhe të ndatë gjithë këto detaje kaqë të bukura nga krimtaria juaj, që janë shumë shumë vlefshme, jo vetëm për mua si intervistues, por për gjithë lexuesit edhe dëgjuesit që na kanë ndjekur gjatë gjithë kësaj kohe dhe shikuesit patjetër. Intervista së mos prejtrime, se do më kam qenë gazetare e ri, kam punu një kodë shumë të gjatë gazetare kulturës, edhe kam përcjell produksionin edhe letrar, edhe artistik, edhe teatror, edhe të baletit, edhe muzikës klasike, edhe kështu që ndoshta do të isha zhgënjur nëse dikush do më kishte refuzuar, sepse kam shku shumë e përgatitune. Kështu që gazetarët e njësë të mos formatit tënd dhe të kolegve tu që e përcjellin me përkushtim artin, nuk është lehtë me përcjell, është pa kuptueshme të refuzohen. Kështu që do nuk kënaqa me këtë intervistë, një poezi që të tregova dje, e hopa mëra në Facebook, është poezi me titull e me u bo pe hëri. Asë në Facebook ka ko që s'kam botu poezi, po këtë vendohë sot të lexoj, po thakë po e qesë në Facebook, ta shu pak edhe reagimin e me gjithë poet. Me bo pe hëri, pe hëri të din qash, kush është pe hëri, është vajze e bukur, ose pa me ja bukur e një vajze. Me u këthyë mas, nuk u këthyë. Dorën do ishin me jazgat, kër përvloj ke mali. Me shëgjetat për skej, mos me hu pas një dit, gjallët kanë me për tri të fën. Kër kujteke që ju fitili afshet, pjesën djetër dojë ke me nëzirë, dika, jove si rrivë me kalimtare. Me mbjell uj, a me qelë bunar, me unis për sëri gjurëmve të ti, por të pirotullohet, e jetës para. Nashta me unis si shpresa që pret pa marrë leje për të ullun në kambët që i kene kishin ngull. Gati me njek gjurëmët,
por ai noti mo që më vërbnue. Kur lemza e merë ke papra, lutë ke Zotin, mos me tha, me ba përri. Ndullje më të bukur nuk do kishte. Ishte me të vërtit edhe mënyra se si e letëzua. Intonacioni ishte një melodi, e tëra, një melodi. Edhe ishte me të vërtit në atësi që ju kisha sot ftuar. Edhe me të vërtit nga poetë si ju njëri u edhe mëson gjatë kohës sa bisedon me ju. Ishte shumë, shumë faleminderit që pranuat ftesën edhe ishte me të vërtit. Tamam se ajo pjesa e mjedës që thatë një simfoni, ishte gjithë intervista një simfoni, edhe shumë faleminderit. Besoj të ke qenë e tillë edhe për gjithë ata që na ndoqën. Lan, fati jun që keni pas mundësi të lexojmë në gjuhë shqipe vepra që kanë shkruar tjerë më të mëdhej se na, mos gaboj tash me qenë se kam përpara një libër që unë nuk e heqi kur nga tavolina, është Bibla, edhe psalmet e Davidit, i lexoj jo shpesh, sepse i rrugë në ndikimit, po i lexoj her pas her, por edhe për trive, njëri më thanë, sepse ju një ndlinjë me kuon ma shumë, jeni këni energjin, që tashën unë jam brezi mesëm, mund quhet, edhe me shprejt që kemi mjullon dhe qka, një dit shpejt, kemi mjullon dhe një farmushë, pasaj dhe jo, kështu që brezat ndrohen, ndoshta dhe qka kemi me lanë, ndoshta kur gjo kuha e vërtet të në këta, por unë jam e gjutur që e kam jetu andërën që kam pas qërë fëmi, edhe vazhdoj nëse kam fatin edhe shënditin, edhe shpëtu nga kjo pandemi që për fatë keq në toka tonë edhe në Kosovë dhe Shqipëni në këtë kohë është mjaft e igër, dhe lëzotin edhe sot në lutjet e mëngjesit, këtë lutje kam pas që të shpëtojmë lëzusit e kryusit e shqiptarte, na largohet sa ma shumë, jam shumë e lumtur që e kam jetu andrën time, letërsin edhe poesin. Shumë falemderit edhe njerë, i falemderoj gjitha ata që në ndoqën, edhe shpesoj që të kemi edhe bashkë bisedime të tjera në të ardhmen, pse jo, sepse gjithmonë bisedat me ju janë një knatësi e vërtet. Falemderit edhe njerë. Falemderit, Lan, edhe përshëndetje gjithve, miru papshim. Miru papshim gjithve, falemderit edhe njerë.